që i ka bon pëstonit. Kjo nuk është i gatshëm, edhe ashtu kështu nuk u kon haloj pjekun, që 19 vjet djale. 19 vjet. Që çdo me lalën e nesa këto nëse thejet moralisht. Morali thejet kur ka punu për shembull pe janarit pa u nal kurr. Mas pak ti minimum ditë 6 motor. Unë quhem Nazmin Icaj, fshatit Muzhevin, komuna e Stogut. Cilat kultura bujqësore i mbjellni edhe sa përqenia u ka dëmtu Bresheri dja? Bresheri ka dëmtu 100%. Kulturat, unë kam Specin, Bostanin, Shalqinin edhe Pjepnin prioritet. Kemi edhe kultura tjera, ka pak Misër, qëto. Që shini ndjen ato momente kur e keni po që krejt mundi ju ka shku për 30 minuta damë? Pa, si kur ta unë, shqetësum, na normal se kemi investime këgjat mlaja dhe tash do më thonë na fillimisht po do me borë që mja nis me kredina, me sene për mja dalë diçka pak ma shumë. Tash edhe e kemi problem se ato do të mi këthy paret. Sa hektar me Speca i keni të mbjellur këto? Me Speca 1.5 hektar, me Shalqin 4, edhe me Pjepën gati 1 hektar. Plus Misër kemi 1 hektar e gjys. A është dëmtu dhe Misre? Valla po, shumë o dëmtu. Misri, nashta për silazh, nashta mund me bo diçka, po shumë o dëmtu. Nëse nuk nga nisë mu kolbë. A është tash e rrezikuar edhe familja juaj, se ju a jeni mbajtës i familjes me këto punë të bujqësisë? Kryesor, edhe s'kem asnjë punë tjetër që bojmë, veç me qitë punë merrem. Normal që rrezikohem, do të me jetu dyqysha. Tash e kem pak ma vështirë, po qa me bo. A ju ka ndodhur i njëjti problem edhe vitin e kaluar, a keni pas këso probleme? Jo, vitin e kaluar s'kem pas, para 5-6 vite po më thonë prej mas luftës, nashta një 6 herë ose 7 herë mi dëmtu për njëjtës. A mos sikur si vjetë, që shokon, kjo kon katastrofë, nuk kon preshen, kjo kon, që thujmë në një fjallë, kiamet. Se ka dëmtu dhe kjerë, ka dëmtu shpijat, i ka dëmtu mërë, shpijat, këto smarat mena, na dikur kemi një smutut edhe për veti, apo pështojnë vetë. So jove dhe so muaj keni punu për me arrit deri këto? Këto jem pak ma vënd që kemi mjellë, ama me Shalqin që kemi pjesa tjera, si dhe më thonë kem fillu, vësi kem pa fillu 2 ditë qitjen, kem fillu pej 5 shkurti, 10 shkurti me fidane, edhe dej sot kur pa nol. A keni punësu punëtor apo keni punu me familje? Me familje 90% kem punu me familje, po edhe një 10% për duhet. Punëtor ka pak se është sipërfaqja shumë e madhe. Adin kanë punë këtu, kretu në është me mjellë me dorë. Do më thonë është shkatru total. Po unë për bujzve një stag, thuja si maj mavi i perimeve jam. Maj mavi. Na vetë që të kemi një pikë shesim në Gorakac, një stag ka pak shesim në treg. Çka prisni prej shtetit? Po i vallaj, na më thonë, asnjëherë nuk na kanë përkra për çdo dome. Si vjetë nëse nuk na përkrajnë, do më thonë është dome i madh për shtetë, do më thonë që tu vendoset që nuk ka përkraje, që tu vendoset që nuk është në rregull shteti. Nëse nuk na përkrajnë si vjetë është, do më thonë, është veç në dëmtim e si për shteti. Dëmtim bujqve dhe, do më thonë, nëse është interesuar vetë me rritin portin, nëse mi përkra bujqit këtu me bo prodhime, do më thonë vetë i pagum për me rritin portin, me blejma alla për Serbije, për Shqipnije. Nuk jam kundër e tyne, po këtu mundet mu bo prodhime sa të dush, nëse i përkranë pak bujqit. Për shembull, nëse nuk na përkranë, do më thonë rinia sot ikun që 19 vjet djale, 19 vjet, që shdo me lalën e nesa këto nëse thejet moralisht. Morali thejet kur ka punu për shembull pe janarit pa u nal kurr. Mas pak ti minimum ditë 6 motor. Se na nuk shyem kur ba terë me drita në sera këtu, nuk e këshyem moralin, veç më hangër bukë edhe më punu. Edhe do raste ka ndodhur për shembull komunja i dalë në teren i ka këshyr, nuk i ka këshyr krejt bujqit, i ka këshyr do bujqit vogël që kanë bo zhurëm shumë aty në komune.
Edhe në realitetin e kanë pas pak si përfaqe, po shkojnë bojnë zhurëm ma shumë. Edhe na si matë mëdhej, na nuk kem qef shumë zhurëm më bo, dojmë me pa realitetin, edhe dosit na i kanë, aplikimet i kanë dërzu në për institucionet. Nuk i kanë dorëzuar në ministri? Ministri drejtësisë, edhe nuk na kanë pagu. Nuk ka hera 7 është kjo që dëmtohen për i Breshnit. S'po thamë në veç për une, po ka vraga, i stogu, të i kemë luga, lukafce, i thojmë na katunet në neve, krejt, thonë dhe njejtë. Se këtu ka për shamu pjesë, ka ndohë si mu së më ka prek me njerë ka vragën. Ata i ka prek mu jo, qështu. Që i ka bon pëstonit? Kjo nuk është i gachëm, edhe ashtu kështu nuk o konë hala i pjekun. Këto nuk mund me morës një kokër, se kjo është hala në pjekur. Këtu do më thonë 100% është i dëmtume, se s'mund mas një cent me morë për këtu. Do më thonë, krejt. Asë një prej këtyne nuk ka... Për i plot 4 hektare gjyzve, do më thonë, asë një cent s'mund e morë për tyne, sot gachëm për treg. Edhe ai që akon i gachëm, e ka qpu. E ka qpu kretë, e ka bo me vira. Kem një pjesë që është e gachme për shqitje, po e ka qpu, ai do më thonë me njëherë i rëtohet me në merë atëherë në keqë dhe majnë nuk atë. A keni me vazhdu me mbjellë Shalqej edhe vitin e ardhë shumë? Na mu nalë kur. Na mu nalë se kem në menë, gjithë që thujnë një fjallë për të parëve tonë, kam prioritet. Une 47 vjetë i kam krejt, ama 37 vjetë i kam stajsh në mbjellit perime, bostanit, pjepnit e domatës e tana, specit e. Këto na e nisim për fillimit shkurtit, me pleru tokat, me plejet lëve, pak artificiale, ka pak adin, do më thonë, si gjithë, edhe desat. Rëdhimi e konë i shkelqyshëm si vetë, nuk matë men, që konë ma i mirë, po që s'dashti a i nalt me shqit, s'mojtë me mbrej.